6 vjet pas anëtarësimit të Shqipërisë me të drejta të plota në NATO, Kryeministri Edi Rama deklaron se çdo shqiptar ndihet krenar për këtë arritje, e duke garantuar se Shqipëria do të jetë në krah të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe aleatëve me çdo kusht. Deklaratë kjo e mbështetur nga ambasadori amerikan Donald Liu. Gjatë ceremonisë është zhvilluar në ambientet e batalionit të forcave speciale dhe komando në Zallher. Rama foli për stadin në të cilin ndodhet Shqipëria dhe shqiptarët 6 vjet pas kësaj ngjarje të madhe. Shqipëria dhe shqiptarët kudo që ndodhen do të jenë për herë mirënjohës për rolin e jashtëzakonshëm që NATO ka luajtur në historinë e tyre të re, duke i dhënë fund konflikteve dhe luftrave të pamundme në rajonin tonë dhe duke krijuar kushtet e një paqe të re, edhe ajo e paimagjinueshme vetëm një apo disa dekada më parë. Ministri i Mbrojtjes Mimi Kodheli dha këtë vlerësim për anëtarësimin e Shqipërisë në NATO. Aleanca e Atlantikut Veriut për ne ka qenë më shumë se sa një pakt ushtarak. Kjo marrëdhënie speciale e vendeve demokratike në të dyja anët e Oqeanit Atlantik nuk është bazuar vetëm në interesa të përbashkëta politike, por gjithashtu edhe në vlerat përbashkëta, të cilat çdo vend antar i NATO-s është i gatshëm të mbrojë. Matej, gjatë fjalës së saj, ajo kërkoi ndjekjen e politikës së dyerve të hapura nga Aleanca e Atlantikut të Veriut për Kosovën, Maqedoninë, Malin e Zi dhe Bosnjën. Gjatë aktivitetit u prezantua dhe armatimi i ri karabina M4, e cila ka zëvendësuar Kalashnikovin. Gjithashtu, u bë edhe një demonstrim stërvitor me helikopter ushtarak.